Presidenti Amerikan Donald Trump shprehu mbështetje për nismën e armatosjes së mësuesve në shkolla. Propozimi u bë nga të mbijetuarit e sulmit në Florida, të cilët thanë se është e domosdoshme që mësuesit të jenë armatosur për të përgjigjur sulmeve të tilla. Një mësues i armatosur mund të ndërhyjë dhe të jap fund sulmeve të tilla që në fillim, duke parandaluar viktima të shumta, ashtu si në rastin në Florida, u shpreh presidenti Amerikan. Gjithashtu Trump propozoi dhe armatosjen e zonave pranë shkollave që aktualisht është e ndaluar në shumë prej shteteve. Zyrtarët e shtëpisë së bardhë theksuan se do të bëhen kontrolle të rrepta mbi shëndetin mendor të armbajtësve.